dhe një rast personel shëndetësor në Kukës. Deri në këto momente, janë testuar 4306 raste të dyshuara, prej të cilëve janë konfirmuar 475 raste në total. Si që shihet nga grafiku, prirja e pozitivitetit të mostrave të testuara ka që ndryshmëri të rasteve të konfirmuara gjatë këtyre dy javëve. 24 qytetarë nuk e kanë fituar betejën e COVID-19 me gjithë përpjekjet e personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 16 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të rikuperuarve dhe lista në total ka shkuar me 248 pacientë. Ju informojmë se në shërbimin e smundjeve infektive, aktualisht janë 37 të hospitalizuar, 5 pacientë janë në terapi intensive dhe një rast është intubuar. Në spitalin COVID-2, spitalin Shefqet Ndroqi, janë 9 pacientë të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, 4 prej të cilve janë të intubuar. Në të dy spitalit COVID-1 dhe COVID-2, aktualisht marrin shërbim 46 pacientë në total. Harta e të prekurve COVID-19 në Shqipëri shtrihet për herë të parë në Kukës, zgjerohet në Tiranë dhe në Shkodër. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive mbizotëron në Tiranë me 227 raste, Durrës 42 raste, Lushnjë 6 raste, Elbasan 15, Fier 32, Kavaj 8, Rogozhin 4, Korç 17, Vlorë 5 raste, Shkodër 71, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13 raste, Kruj 6, Tropoj 4, Puk 5, Mirdit 3, Kukës 1 rast. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon të gjithë qytetarëve të respektojnë masat e distancimit social. Në këto momente është shumë e rëndësishme dhe kërkohet përgjegjshmëri nga ana e të gjithë qytetarëve për të respektuar distancimin social dhe ruajtjen e higjienës personale. Është e rëndësishme që masat e kontrollit infeksionit duhet të respektohen maksimalisht brenda familjeve duke evituar çdo vizitë dhe duke shmangur vajtjen tek familjarët e njëri dhe tek njëri tjetri për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Nëse keni shenja të smundjes COVID-19, ju lutem telefononi 127-ën. Për çdo pyetje apo informacion për COVID-19, telefononi në linjën e gjerbër 0800 20 20. Ishte ky raportimi i përditshëm i Ministrisë së Shëndetësisë sa i përket përhapjes së COVID-19. Janë kryer pra 255 testime, për të cilëve kanë rezultuar vetëm 8 persona bartës të COVID-19. Në total janë testuar 4306 persona, 475 është numri i rasteve pozitive. Është zgjeruar harta e të prekurve edhe në Kukës, si cili qyteti cili deri tani nuk ishte asnjë person bartës të COVID-19. 24 është numri personave që kanë humbur jetën, ndërkohë 16 persona janë shëruar, duke çuar numrin e të shëruarve në 248. Vazhdon të kryesoj Tirana me numrin më të lartë të infektuarve, 227, e pas saj vjen në Shkodra me 71 persona të infektuar, ndërkohë 46 është numri pacientëve që po marrin trajtim mjekësor në të dy spitalet COVID në Tiranë.